Sekretari i përgjithshëm i Ligave Europiane Alberto Colombo zhvilloi një vizit pune në Shqipëri, ku u takua me drejtuesit më të lartë të Federatës Shqiptare të Futbollit dhe me antarët e Ligës Profesioniste të Futbollit në vendin tonë. Pas një vizite në shtëpinë e futbollit, ku pa nga afër edhe muzeun dhe investimet që janë bërë për mini stadiumet që ndodhen brenda kompleksit, u njoh edhe me skuadrat, tifozërinë dhe zhvillimin e futbollit shqiptar. Colombo gjithashtu pati një takim me presidentin e Federatës Shqiptare të Futbollit zotin Armand Duka, sekretarin Shulku, presidentin e Ligës Profesioniste të Futbollit Edvin Libohova dhe drejtuesit e skuadrave të superiores. Gjatë këtij takimi u diskutua për përfitimet që do të ketë futbolli shqiptar pasi të bëhet pjesë e ligave europiane. Ju uroj mirëseardhjen zëvend sekretarit të përgjithshëm të Ligave Europiane zotit Alberto Colombo. Padyshim që qëllimi kryesor i Federatës futbollit, i ligës, i ligave dhe gjithkuq që merret me futboll është zhvillimi i futbollit, është futbolli i fëmijëve, sigurimi i të ardhmes së saj, por gjithsesi hapi i parë i krijimit ligës pa dyshim që ka qenë bashkimi i klubeve të kategorisë superiore, por e mira do të ishte dhe perspektiva është bashkimi i gjithë klubeve profesioniste, sepse të gjithë luajnë futboll, të gjithë duhet bashkojnë forcat për të pasur më shumë të ardhurat. Ndërsa sekretari i përgjithshëm Alberto Colombo shpreu vlerësime për zhvillimin e futbollit shqiptar dhe mundësinë që pati për t'u takuar me drejtuesit e skuadrave. Ishte një takim interesant, mundësia e parë për ligat europiane që të zhvillonin këtë takim në Shqipëri. Kemi përgëzuar iniciativën për krijimin e ligës profesioniste të futbollit, pasi është një hap thelbësor në procesin dhe zhvillimin e futbollit profesionist në Shqipëri, duke punuar së bashku nën kujdesin e ligës. Ishte shumë interesante për mua të kuptoja se bashkëpunimi mes klubeve, ligës dhe federatës shkon në të njëjtin drejtim. Sigurisht që jam shumë i kënaqur që kam parë nga afër zhvillimin madhor të futbollit në Shqipëri. Edhe kryetari i Ligës Profesioniste të Futbollit Edvin Libohova u shprej kënaqur për mundësinë e organizimit të këtij takimi mes klubeve dhe zyrtarit të ligave europiane, ku të gjitha palët patën mundësinë dhe shkëmbimin e eksperiencave dhe mendimeve për të gjeneruar sa më shumë të ardhura për zhvillimin e futbollit. Atëherë takimi i sotëm ka rëndësinë e madhe sepse është takimi i parë që ne organizojmë me drejtuesit më të lartë të ligave europiane, ku ne jemi barantar së fundi në muajin nëntor. Qëllimi i takimit ishte për të shkëmbyer mendime dhe eksperienca lidhur me mënyrën e organizimit të gjenerojmë sa më shumë të ardhura për klubet tona. Sigurisht, duke qenë në një periudhë tranzitore të organizimit të ligës, bashkëpunimi me Federatën e Futbollit është më së rëndësishëm dhe kjo nuk është thjesht ndodh tek ne, por eksperienca shumë vendeve, shumë ligave që në bashkëpunim me Federatat e Futbollit si thosh, rriten gradualisht derisa në një moment ato forcohen për të qenë të afta dhe të pavarura. Takimi do t'i shërbej për të ndërgjegjësuar më tepër klubet, për të kuptuar rëndësinë e ligës, jo thjesht si institucion thjesht për emër apo për reklam, por si institucion ku ato të mblidhen së bashku, të vendosin, të marrin eksperienca dhe të munden të gjenerojnë të ardhura nga shitja të drejtave të tyre që kanë qoftë për të drejtave të televizive për transmetimin e ndeshjes, për luajtjen për basket, apo edhe në mënyrën e shpëndarjes së fondit të solidaritetit, nga cilat ishin edhe tre çështjet më kryesore të diskutuara sot. Colombo gjithashtu bëri edhe një vizitë në stadiumin e Partizanit, ku ngeli shumë i kënaqur nga investimet e bëra aty. Liga Europiane është një nga organizatat më të rëndësishme të futbollit në Europë, që ka mbi 40 anëtar dhe që bashkëpunon ngushtë me UEFA-n.